për në një atakim të interesa të tyre drejt për drejti. Bëhet fjallë për vënje e një kontroli, pra, nuk mund të vazhdojt me tutje në pafundësi, pra, që Serbia të ashfridzën këtë farë këtu të kryuar për shperljare parash, për, për sponsorizim e investim për terrorizum, për krim të organizum, E kështu më rrallë, pra, nësi referohemi një shifre që ma heret Serbia e ka deklaru gjëja që në Kosovë ata investojnë dhe shpenzojnë para për Serbet e Kosovës në 800 milion euro, në vlerë 800 milion euro, por në dinarë, bënë një kalkulimit thjesht, nëse vërtet këto para dhëtë përfundonin në gjepat edhe për ekonomit e tyre, Serbëve atërta do të jetonin më mirë se në Zvicër, por nuk ka qeni vërtet. Asë një herë nuk ka qeni vërtet, pra Serbia vëqi që ka shpërzu këtë mundësi për të shpërlo para, pra për investu në krim, në korupcion, në terorizm. Nuk mund të investuat edhe me euro? Jo, në uh, gjë. Jo për shkak se uh, dihet... Uh, transakcionit që bëhen, bëhen si pas regulores, si, e po tash për këte ka qëllim regulorja e, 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 e bëqëkës, pra që të ketë një loj një loj kontroli të transakcionit edhe parave që vinë nga Serbia, nuk ka përfundu kuha kur e, dinan me thesë rrinë në, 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 në veritë Kosovës e në kufitë Kosovës, pra dhe përtojnë pa kur farloj kontroli, pra kjo është jash, jash zakonisht shqetsu dhe kjo do të duhet tishtë një alarm edhe për mishë tonë, përshka këse uh, këto paro... Ta si duke të e kanë të vendimi këto paro, këto paro, jenë nga vendimi që Këto paro të, investuara, të, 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 të futura, kajësisht jashtë lidhë shumë, e nuk dhjetë ku përfundojnë, Rizik, sigurin, komitore, janë rëzik edhe për sigurin komtare, janë rëzik edhe për sigurin e paches dhe stabilitetin në rajon. Dhe euh, unë menoj që këtë bendim, kjo regulore e BQK-s do përshëndetur dhe është shumë, një, një, një gjojnë shumë interesant që po do të them, që në fillim, pra asë një reagim nuk ka nga institucionet financiare, si që është banka pëtërurë, Fondi monetar në nërkomtar, uh, bankat zhvillimore, uh, përendimore e të bashkimit e Europian, pra asë një reagim nuk ka nga këto institucione, adi për shka nuk ka. Sepse ato kanë kërku që një regulore të zbatohet për Se këse... Uh,